Kryediplomatia europiane Catherine Ashton vizitoi Egjiptin ku pati një takim me ish-presidentin e rrëzuar Mohamed Morsi. Ashton deklaroi se gjendja shëndetësore e Morsit paraqitej e mirë, por ajo nuk ishte në dieni të vendodhjes së tij. Ashton nuk pranoi të jepte detaje se çfarë kishte biseduar me ish-presidentin. Më parë, zëdhënësja e saj Maja Koçiançiç konfirmoi në rrjetin social Twitter, takimi dyorësh të zhvilluar mbrëmjen e SHN-s, por pa përcaktuar vendin e tij. Ashton është zyrtarja e parë e lartë e huaj që takohet me ish-presidentin, ndërsa ka kritikuar ashpër largimin e tij nga pushteti nga ushtria. Gjatë qëndrimit në Egjipt ajo pati takime me liderët e vendit, të cilëve u kërkoi që të afrohen me lëvizjen vllazëria muslimane për të gjetur një zgjidhje për krizën. Ashton u takua me gjeneralin Abdel Fattah al-Sisi, shefi i ushtrisë së Egjiptit, dhe me presidentin e përkohshëm Adli Mansur dhe zvendësin e tij Mohamed El Baradei. Shefja e diplomacisë europiane ka bërë thirrje që islamistët të përfshihen në procesin politik në Egjipt. Vizita e Ashton vjen pas zhvillimeve dramatike në vend, ku mbi 100 persona gjetën vdekjen, gjatë përleshjeve me forcat e ushtrisë. Mbështetësit e ish-presidentit Morsi njoftuan një tjetër protest në Kairo, ndërsa qeveria e përkohshme paralajmëroi se shkelja e ligjit nuk do tolerohet.